Neksint pe sua. Și părinte, laiza mea, me vaiza mea, tia mea, me gemen mea, tă, une din familie de besua. Mi po vinte vaiza ime, e mrzitur. Qa ke bërë, mami? Nuk shpreshe. Pas e më në punë, tha, mami, tha, kështu, kështu, tha. Në vendor, kemi 2 vjetë që kemi zbutur poshtë. Kemi 2 vjetë lidhë me të, edhe nuk, ne e dimin të sigurët, ne e dimin një të salam, ne e dimin të safë, mi po doli mas nga rabë, vite këtë nga leve, edhe, ju njojtë në këshu, zhënë si që lejtë puna, e më tha, ku e kini burin, tha mua, të të taman në punë, a ashtu, unë, tha shumë, këtu e kam, tha shumë, erdi këtu, në nëse si, u njojtë në bërë ma vetë, pasen e me, jo tam, jo, vajza jo të ka krate unë, e ishe june, të tëra të mirat unë, të tëra të gjitha me të lame, të shpra, me të ngrem, me të shue, e mbaj unë, mirë, në sa e, nëse u njohë të vajza në bremë, u të me rrua, u të shmenë, tha mami, lojta nga menë, qa ke bebi mami, nuk ish prejshë atia. Edhe, nuk më trego mjë, pasaj mori policinë. Mori policinë, tha, alo policia, tha, ja, shumë e shesuar, ju lutë më ndimoni. Më thosh e vajza, të da godiste, të prudonte, e kështë në rralë. E dinte se, babaj, nuk është asi, aqë, që ta mbroje. Unë kërkom që ajtë të dënoj, edhe larkë. Mos afrojt me, atëlloj familje nuk e dua. Ajo e familja që ke shkatruar, ju lutem shumë, ajo familja që shumë shkatruar, nuk kam besim me. Ta e familja që pas ka dhe, unë e dinja të besuar, kam nevoj përndim, kam nevoj shumë përndim, edhe është e mira që përndimoni edhe për këte, edhe për burin që ta putim në kemp, dje me dhimësër, e dëshpëruar, e mërzitur. Ndjem shumë, vetëm të shteti kam shpresoj, as me tjetër. E shumë e mërzitur, shumë e trishtuar, shumë e shumë e mërzitur e trishtuar, edhe nuk shprejt kolaj vajza ime.